Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri nuk ka bërë asnjë koment për akuzat e deputetit Tom Doshi se ai kishte djeni për kërcënimin, por nuk kishte ndërmarr asnjë veprim. Gjatë një vizite në Durrës për programin e sigurisë rrugore, Tahiri është shmangur kësaj pyetje. Zoti Tahiri, si komentoni te kjo? Jo tani. Ai keni parë video? Do më shëndetësi. Në prezantimin e projektit për sigurinë rrugore përballë të rinjve të Durrësit, ministri i Brendshëm bëri thirrje që të bësh punohet për të minimizuar numrin e aksidenteve. Unë nuk besoj ka shembull më të mirë të mungesës së emancipimit, të edukatës dhe të respektimit të rregullave, të respektimit të ligjit, sesa rrëmuja dhe kaosi në rrugët e Shqipërisë. Kjo për një gabim kolektiv tonin, duke filluar nga ata që drejtojnë mjetet, të ata që e përdorin rrugën si këmësor, apo në mënyra tjera. Në prezantim ishin edhe ambasadorja e Bashkimit Evropian në Shqipëri, Romana Vlautin, dhe kryetari i Bashkisë së Durrësit, Vangjush Dako. Nisma e Ministrisë së Brendshme synon të ulë numrin e aksidenteve rrugore, pasi Shqipëria renditet ndër vendet me vdekshmërinë më të lartë në Europë.